Java e biznesit kosovar këtë vit në vete ngërthen kërkesën e vazhdueshme dhe përkushtimin për 20 vjet me radhë që bashkëpunimi me të gjitha subjektet biznesore, institucionet dhe prodhuesit të intensifikohet në mënyrë që të shtohet fuqia prodhuese në Kosovë, sikurse edhe konsumi. Ulumtimet tona kanë treguar që vedia e konsumatorëve kosovar është e ultë në krahasim me vedien e konsumatorve të vendeve të ndryshme për konsum prodhimit vendor. Megjithatë, kemi përparim. Dhe ky përparim dhe kjo e arritur me prodhues vendor është fal angazhimeve tona të përbashkëta për përmirësimin e ambientit ekonomik, ambientit prodhues dhe të punues. Sot ekonomia prodhuese vuan ende nga importet e shumëta të vendeve të ndryshme, e sidomos të barkodit 860, e cila e ka marrë tregun e Kosovës dhe po e merr. Alianca e biznesit ka referuar gjithmonë institucioneve të shtetit për përmirësim të ambientit ekonomik dhe biznesor. Kosova është treg tepër liberal, dhe liberalizimi tepër i tregut ka bërë që prodhimet vendore të Kosovës mund të deportojnë në disa shtete, e sidomos kanë probleme të mëdha me tregun në Serbi. Kurse si vjet Serbia ka arritur eksportin më të madh që pas taksës 100% në Kosovë. Shqipëria tash është partneri dyti joni në vendet e ceftes sa i përket importeve. Po ashtu edhe Maqedonia. Alianca është për ekonomi të hapur, është për ekonomi e cila në treg është konkurenca e drejtë, por mbetemi ende prodhuesit vendor të pambështetur nga institucionet e shtetit, të pambështetura edhe nga fondet e ndryshme, por edhe nga bankat komerciale të cilat e kanë interesin tepër të lartë. Shpirti ndërmarrës i bizneseve dhe prodhuesve vendor ka thënë dhe po jep rezultate që ne mund të jemi shumë më të zhvilluar. Kosova është vendi shtat sa i përket nga zhvillimi për 20 vite e kaluara. Por, sikur qeveria e vend të kishte prioritet zhvillimin ekonomik të mbrendshëm, prodhimin, ne do të ishim shumë më mirë. Prodhuesit të kenë së pari cilësi dhe kualitet të lartë. Së dyti, ta vlerësojnë konsumatorin si mbret, dhe së treti, të jenë të konkurrueshëm me prodhimet e veta të konsumatorit. Dy, konsumatorët, sa herë që shkojnë të blenë, të shikojnë barkodët dhe të shikojnë mundësin që të konsumojnë prodhime shqip. Edhe Kosova dhe Shqipëria, të dy shtetet që flasëm, këndojmë dhe marshojmë Shqip, më spaku konsumojmë Shqip. Dhe kjo është vedije e ullët konsumuse e gjithë Shqiptarve. Dhe se treti, qeverit e Kosovës dhe Shqipërisë duhet të kenë prioritet përmisimin e ambientit ekonomik si dhe mas ato produs. Në këtë drejtim, ne duhet se cilit të ngritëm nacionalizmin të mbrenshëm ekonomik, duke dhënë përparësi të prodhimeve tona dhe duke zhvilluar ekonomin e vendit. Se cili nga ne duhet të konsumon produkte vendore, mënyrë që të bëm pjesë e zhvillimit ekonomik të Kosovës. Zonja Ajdini nga Alianca Kosovare e Biznesit thot se aktiviteti i AKB-s me moton "Unë konsumoj prodhime vendore" është i kërkuar në vazhdimësi. AKB në këtë vit shënon përveç 20 vjetorit themelimit, shënon edhe 20 vjetorin e promovimit të prodhime vendore, jo vetëm në Kosovë, po në vendet e Ballkanit,
perëndimor në vendet e BE-s dhe në shumë vendet e tjera ku ka pas për qëllim që të promovoj produkte dhe shërbimet vendore me të vetmin qëllim që Kosova ka potencial, ka produkte vendore, cilësore që i plusojnë standardet edhe me qëllim të rritjes eksporteve. Javët e biznesit kosovar edhe në këtë vit organizohen, do më thonë me tradit 20 vjeçare që thash më herët, ku për qëllim kryesor ka të promovoj ekonominë vendore, të arrit konsumin e prodhime vendore, të stimuloj bizneset vendore, më pas të përmirësoj cilësinë e prodhime vendore, si pas standardeve më të larta, dhe të inkurajoj për 20 vite, ne në fund të javet biznesit, kemi bërë analiza dhe kemi rekomanduar qeverisë, gjitha qeverive i të kalume po dhe kësa i herët ashtë të bëjmë, që ti rekomandojmë, aktiviteti rekomandojmë se cilat prioritetit duhet t'i kenë që t'i ndimoj prodhuesve të Kosovës. Ku do të kemi takime të shumta që një pas të nëshme të prodhuesit dhe eksportuesit, si dhe takime të ndryshme për promovimin e prodhime vendore në përqenat të ndryshme. Po ashtu do të kemi dhe takime me institucionit qoftë qeveritare, qoftë parlamentare, me donatorë që domethënë ta kemi një situatë të qartë se ku ndodhet prodhuesi, produkti vendor, karshi krizave të një pasqenshme dhe si do të ketë mundësi t'ia dalim domethënë në këto kriza. Një edhe një herë ne si AKB për 20 vite, po prej kësaj prej këtij vendi kemi bërë thirrje, edhe thirrja është prapë. Nuk konsumoj produkte vendore, po jo. Konsumoni produkte vendore, me konsumimin e produkte vendore, do të arritë një mirëqenjen e sicilit prej neve, dhe krejt në fund, do më thonë, ne bashkaresht edhe me Shqiprin, kemi bërë aktivitetet e ndryshme që ti konsumojnë produktet mbarë shqiptare edhe madje në Kosova. Prodhuesit vendor konsiderojnë që prodhimi vendit është mundësia më e mirë për rritje të zhvillimit ekonomik. Në vazhdimësi ka nevojë për kësi aktivitete, veçanti ka nevojë për përkrahjen e shtetit në fazat të ndryshme. Prandaj, pa dashur me zgjatë shumë, apeloj edhe njëherë të gjithë qytetarët e Kosovës që të konsumojnë produktet vendore. Vera e Kosovës është verë kualitative, në vend që të konsumojnë verat të cilat nuk ju dihet mirë edhe prej ardhja, mujmë ju garantu që produktet vendore, gjitha verët e Kosovës, ju ka rritë cilësia jashtëzakonisht shumë edhe vazhdoni, konsumoni, provoni, kështu i ndihmoni edhe kësaj kompanje edhe prodhuesve. Ndërsa aspekti ligjor për mbështetje të bizneseve vendore duhet të jetë i vazhdueshëm, thot avokati Arianit Koci. Duhet ta kuptojmë se biznesi privat aktualisht po e ban barën e ekonomisë kosovare. Tash, çka mundëm ju ndihmuna? Mundëm me infrastrukturë adekuate ligjore, por edhe me krijimin e një ta quajmë patriotizmi shnosh në konsum të produkteve vendore. Pra këto janë dy mënyra si ndihmohet. Nuk ka nevojë më tepër prodhuesi vendor për ndihmë. Ju peshini çfarë situatë të disfavorshme ekonomike edhe të strukturës ligjore funksionojmë, pra, e kemi bizneset, i kemi zhdërvjeta, i kemi të gjenshëm, i kemi të zot, edhe besoj që do të vazhdojnë tash me urit biznesi dhe prodhimi kosovar, natyresh me ndimin e gjithneve. A mund të ketë Kosova leç për mbrojtje në prodhim vendor? Kosova duhet ta ketë atë leç, por edhe duhet të bëjmë disa ndryshime, plosime në ligje ku mënyrë latente ka edhe diskriminim ndaj prodhuesit kosovar. Lidhur me qëndrimin për mbështetje të prodhuesve vendor dhe të mirat materialet që qarkullojnë brenda vendit, kryetari Shahini deklaroi. 20 vjet tentim të ndryshimit mentalitetit konsumues. Nuk është lehtë, por kemi ndryshuar. Analizat e fundit që kena bërë, prodhimet vendore gjatë fushatës konsumohen deri në 60%. Pas një muje pas fushatës, bjen konsumimi deri në 40% dhe pas 3 muive deri në 20%. Dhe kjo neve na bën që të organizojnë ma shpesh organizim të ndryshëm me promovimin e prodhimit vendore. Edhe pse institucionet e shtetit Kosovës, qeveria kaluar, ka marrë një vendim për vendin e flamurit tek produktin, shqitjen, në përmarkete, edhe kjo ka pas qëllim
që të vendison qytetarën, ka qenë kërkesa e aliancës biznes, të miratuar në qeverinë e Kosovës, që para se të blen produktin të shikon edhe vendin edhe origjinën e produktit. Edhe kjo ka rritur një sukses, por jo aq të lartë. Ne kemi analiza të mahershme se prodhimet e Kosovës nuk konsumohen vetëm pse shkruajnë madje në Kosovë. Tek ne, vedia konsumues është shumë e avancuar dhe shumë e kulturuar. Dhe kjo në aspekt diplomatik tregon shumë se ne nuk kemi diskriminim ndaj prodhuesve të huaj. Po në aspekt nacional dhe kombëtar tregon se ne i diskriminojmë prodhuesit vendor. Prandaj shteti do duhet bashkarisht me ne dhe më të tjerët që 365 dit të promovon prodhimet vendore dhe ne të vetëdijsojmë të angritëm nacionalizmin ton për të konsumu prodhime vendore, sepse vetëm në këtë formë është forma e me leta dhe vetëmja për mbështetjen e prodhimit vendor dhe nikosisht prodhusit vendor konsumatorin vendor. Reflektimi institucional dhe ai qytetari individual, si dhe kolektiv për ngritje të vetëdijes së prodhimit dhe konsumit vendor bën që ekonomia e vendit të rritet, si dhe konsumi me prodhimet vendore.